Shkolla Dimitraj Gjata në fshatin Rëmbec ka festuar 105 vjet nga themelimi, një jubilej që nderon historinë e gjatë të arsimit në këtë komunitet, që prej hapjes së saj shkolla ka qenë qendra kryesore e dijes dhe edukimit për breza të tërë nxënësish, duke kontribuar në formimin e shumë individëve që sot janë pjesë aktive e shoqërisë. Në këtë përvjetor, mësues, nxënës dhe banor të zonës kujtojnë me krenari rrugtimin 105 vjeçar dhe për kushtimin që e ka mbajtur gjallë këtë institucion. Për 105 vjet, me radhë kjo shkollë ka qenë vatër e dijes, edukimi dhe vlerave. Mira nxënës kanë kaluar në për këto koridore dhe sot janë profesionist, prindër, kontribues të denjë në shoqëri. Secili prej tyre mban brenda vetes një pjesë të asaj që kjo shkollë u ka dhënë, mësime, kujtime, përvoja dhe njerëz që kanë ndikuar në formimin e tyre. Kjo arritje është merit e brezave të mësuesve, të cilët me përkushtim, përgjegjësi dhe dashuri për dijen, kanë ndërtuar atë që sot trashëgojmë me krenari. 105 vite janë shumë më tepër se sa një numër. Janë qindra mësues të cilët kanë dhënë zemrën e tyre në edukimin e shumë brezave. Janë mira nxënës, të cilët me dashurinë për dijen janë ulur në bankat e saj. Janë pafund histori jete dhe suksesi, të cilat sot lënë gjurmët e tyre në Shqipëri dhe në botë. Secili ka vendosur gurin e vet në themelet e kësaj shkolle, duke e bërë këtë një institucion të dashur dhe të respektuar. Aktiviteti u shoqërua me një program festiv, ndërsa u shfaq dhe një dokumentar mbi historikun e shkollës dhe kontributit në edukimin e brezave.